best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy go banging on his door. You can throw your hands. Sallat mbushura plot. Studio televizive veshur me entuziazmin e publikut për talentin shqiptar. Sukses çdo prekje në skenë, emocion çdo lëvizje e Kledi Kadiu që arriti të ndezë pasionin tek një publik që nuk flet gjuhën e tij të lindjes, por kupton dhe vlerëson maksimalisht gjuhën e tij artistike. Por sot herët në mëngjes, në një nga gazetat më prestigjioze italiane, Il Messaggero, një tjetër duatrokitje do zgjonte kureshtjen e publikut italian. Ajo që do t'je hoj shumë shpejt në studiot e Agon Channel, televizionit shqiptar që po thyen rekordet të transmitimeve në kohë të shkurtër. Pas publikimit të 10 artikujve mbi angazhimin e yllit të televizionit italian, Barbara D'Urso në Agon Channel, prezencës ekskluzive të gazetarit të njohur të CNN e Mediaset Alessio Vinci për zgjedhjet e përgjithshme, tashmë shtypi italian zgjon kureshtin me programin më të ri të talentit shqiptar. Ideja e presidentit të Agon Channel, Francesco Begeti, ka zgjuar interesin e publikut dhe zgjedhja e Kadiut si protagonist u paralajmërua që në ceremoninë e inaugurimit të televizionit më të ri në Shqipëri. Kledi Kadiu dje ka tërhequr vëmendjen e turistëve të shumtë në Piazza Navona, në shoqërinë e një tjetër ekselencë shqiptare në botë, virtuozit Olen Cezari, teksa xhironin serinë e radhës të programit duartrokitje për Agon Channel. Por një shije fillestare të programit që nga shtatori do të nisë transmitimin e një studio moderne e standardeve ndërkombëtare, ju keni pasur mundësinë ta merrni në dy seritë para, që të ftuar patën vet Kledin, intervistuar nga gazetarja Sunila Meço. Në vendet më të bukura të Romës, në zemër të makinerisë televizive italiane, me syjeve të Mediasetit, ju njohët balerinin shqiptar, si kur më parë, rëfyër prej ti e mishve të afër, mes tyre personalitetit të artit dhe spektaklit botror. Me një staf profesionistësh italo-shqiptar, kuruar në një format të rishtas televiziv, programi tërhoqi vëmendjen e shtypit shqiptar dhe italian. Pas kësaj përvoje, duartrokitje rezervohet për yjet shqiptar kudo në botë, nga Roma në New York, nga Monte Carlo në Barcelonë, sepse Shqipëria e vogël ka artistë të mëdhenj që relativizojnë hapësira gjeografike. Intervistuesi kësaj here do të jetë vetë Kledi Kadiu, që ka udhëtuar mijëra kilometra për këtë provojë të re mediatike. Sikurse Il Messaggero shkruante sot në faqen kryesore të saj, megjithëse turistët e shumtë në Pantheon kishin drejtuar objektivet e aparateve drejt atraksioneve turistike romane, shfaqja e dy artistëve shqiptar i orientoi menjëherë drejt tyre grupet e vizitorëve e sidomos të rinjve. Shtatori në Agon Channel do të bëj shqiptarët dhe jo vetëm të kthejnë sy e mendje tek ata që sot ngren në këmbë publikun e çdo vendi dhe gjuhe. Së shpejti, për ta duartrokitje në Agon Channel. Sot ndajemi së bashku, me shumë emocione, përqafime, disa autografe, një foto si kujtim dhe shihemi së shpejti. Forever.